E ka si gjej. Si gjeku. Pasha zotin si gjej ki u konë. Ma ve këta herë që qaj i zgjidhë kjo orë për ty. E ma ke gure e më sheke gjamit. Që hajde të ma. Edhe në orë shumë. Të na ju tha të shuk, ju kështa. Jena të shku më hongër iftar me të shpis, edhe unë po dukem qështu. Unë e do nga shështom se duhet me taku bore e prinde, prinde borve. Edhe shku në të hojna bukë të ngime, jam shku të hilëse. Se kuptohet që veç aty hojna bukë një ngime mirë, kështu që see you. Së pari po du m'ja uru muajin e shenjtë të Ramazanit. Uroj që në familje të juve ka me pas veç lumturi, shëndet edhe krejt mirat, inshallah. Për këtë iftar ku më vendos më ardhë te Hilsi bashkë me familjen, gjithashtu e kom marrë dhe nitën që më u ka bë pjesë e familjes. Por ushqime nuk kam koment, ama po du m'ja u kallzu një sen shumë të mirë. Hilsi e ka një surprizë për juve. Çdo rezervim që bëhet, pe marrëm shembull data 20, do të thotë që rezervimi 20 ka me pas darkën for free. Atëherë rezervoni se edhe ju mundi me marrë darkën for free. Unë ju përshëndes edhe faleminderit që më ndoqët. Bye! Mwah!